Qeveria i paraprin kuvendin në procesin e dekriminalizimit duke miratuar projektligjin e posaçëm. Asnjë individ që në të kalorën është dënuar nga gjykatat vendase apo të huaja nuk do të ketë mundësi të zgjidhet apo të emërohet në ndonjë funksion publik. Këshilli i ministrave përmes këtij projektligji propozon: ndalohet të zgjidhen deputet, kryetar bashkie, këshilltar në këshillin bashkiak, të emërohen në detyrën e kryeministrit apo antarit të këshillit ministrave, të zgjidhen në funksione për të cilat voton parlamenti, këshillat bashkiake apo këshillat e qarkut, të gjithë personat e dënuar, brenda apo jashtë vendit, me vendime gjyqësore të formës së prerë, për një sër krimesh të rënda të kryera me dashje e që përcaktohen shprehimisht në këtë projektligj. Drafti parashikon refuzim për zgjedhje apo për emërim për personat që janë dënuar për 79 vepra penale, si për shembull vrasje, shfrytëzim prostitucioni, vjedhje, korrupsion, rëmbim personi apo manipulime në zgjedhje. Ndalimi për të kandiduar dhe për të zgjedhur do të zbatohet edhe ndaj personave të dënuar në gjykatat e shkallës së parë, tha ministri Afelaj. Në rast se do të rezultojë që të sipërshënuarit janë tashmë të zgjedhur apo të emëruar, apo janë duke ushtruar një funksion publik, ata do të pezullohen nga çdo lloj funksioni i tillë deri në revokimin e masës sigurisë, urdhit të kërkimit ndërkombëtar ose vendimit të pafajsisë. Sa i takon kategorisë të personave të dënuar, ndalimi për të kandiduar, për të zgjedhur ose emëruar në funksione publike do të jetë natyrisht në përpjestim me rëndësinë e veprës që ata kanë kryer. Sipas draftit, verifikimi të dhënave do të bëhet përmes vetë deklarimit të subjektit, i cili kërkon të kandidojë, të zgjidhet apo të emërohet.